Report Televizion zbardh ekskluzivisht rendin e mbledhjes që Këshilli i Lartë i Drejtësisë do të mbajë më 7 maj të 2018-s. Sipas këtij rendi, me kërkesë të Ministrisë së Drejtësisë, do të vendoset për shkarkimin e 4 gjyqtarëve dhe miratimin e një dorëheqjeje, ndërsa kërkesë për dorëheqje mësohet se ka paraqitur dhe një tjetër gjyqtare pas këtij rendi dhe rezulton se është gjyqtarja e Tiranës, Brunilda Kasmi. Por kush janë gjyqtarët që kërkohet mas shkarkimi? Petraq Curi është gjyqtari i Durrësit, që si pas Ministrisë së Drejtësisë shkeli ligjin duke liruar nga qelia Alket Hatin të konsideruar baroni drogës. Por këtë akuzë vetë Hatia e ka muhuar duke sqaruar se ai nuk dorëzohet, pasi akuzojnë padrejtësisht për një dënim që ai e ka shlyer më parë. Një tjetër gjyqtar për të cilin kërkohet shkarkimi është gjyqtari i Fierit, Ergys Selmani, i cili është gjyqtari që vonoi zbardhjen e urdhit të mbrojtjes së shtetasës Liliana Ruka, që u vra më pas nga bashkëshorti i saj. Shkarkim kërkohet edhe për gjyqtarin administrativ të Shkodrës, Ahmet Jangudhi dhe administrativ të Vlorës, Ken Dhima, ndërsa zyrtarisht dorëheqje në KLD e ka paraqitur gjyqtaria Durrësit, Merita Xhani, kërkesë të cilën e ka paraqitur prej datës 8 shkurt të 2018-s.